në gjithë, po themi, hapësirën e përreth Partisë Demokratike, ka një prani të shtuar qoftë drejtuesve, funksionarëve të lartë të kësaj partie politike, por gjithashtu edhe të militantëve të thjeshtë, të cilët për shkak edhe të kuriozitetit, por edhe ndoshta deri diku edhe habis për këtë lloj dënimi dhe këtë lloj vendimarrje ndaj zotit Saljani, pasi për një pjesë të madhe të paktën nga ajo që kam mundur të konstatoj në bisedat dhe kontaktet gjatë këtyre orëve që ndodhin në selinë e Partisë Demokratike, ndoshta ka qenë i pritshëm një dënim për zotin Saljani, dënim që ti hiqte atij mandatin aktual, por jo me burgim apo edhe me pengim për kandidimin në zgjedhjet e ardhshme të 2025-s. Ndërkohë që me vendimin e shpallur në seancën e sotme gjyqësore, sigurisht zoti Saljani jo vetëm që i ndërpritet në mënyrë të menjëhershme mandati i deputetit, por gjithashtu i pamundsohet garimi në zgjedhjet e ardhshme dhe për te i kësaj pamundsohet gjithashtu edhe aktiviteti normal politik deri në shlyerjen totale të dënimit me një vit burgim që praktikisht bën që ky i fundit pra zoti Saljani të mund mos jetë kandidat për deputet për mandatin e ardhshëm pra 2025-2029, një po them goditje deri diku e fort politikisht për zotin Saljani që është parë në vite fundit si një nga figurat dhe një nga personazhet me peshën më të rëndësishme politike, pasi ka pasur her pasere pozicione drejtuese si antar kryesie, kryetar komisionit shëtimore, por së fundimi edhe drejtues politik në një nga qarqet më të rëndësishme, siç është edhe qarku i Elbasanit, ku në fakt prej disa ditësh e kishte nisur edhe takimet dhe aktivizimin me strukturat, një aktivizim dhe punë të cila mbetet për gjysmë tashmë, pasi do duhet të shlyejë dënimin dhe krijohet një vakancë për Partinë Demokratike në një qark shumë të rëndësishëm siç është Elbasani, ku ashtu sikur se e theksova në rezultatin e fundit pozitiv të opozitës, ka qenë ai 2009-s kur ka mundur të marrë mandat, numër mandatesh të njëjtë me ata të Partisë Socialiste, pra ka dalë 7-7. Më pas në të gjitha zgjedhjet e mëvonshme, 2013, 2017 dhe 2021, kanë qenë humbje në disa zgjedhje të thella, në disa zgjedhje më pak të ngushta, gjithmonë në favor të Partisë Socialiste dhe disfat për opozitën dhe Partinë Demokratike.